артист. Нісі ми. До діду дітки окодор. Попусти. Додам байм крах. Ти альма до льовешнічик. Кішим лаймруар фшатарët, до në нзирни ndo një mushk. Krahët janë më të sigur të qemal. Ky është buz dhe nuk bërë shaka. Mërë shukëm sus. Urdra. Gjerën e mulliri mund të shkoj edhe karocë. Mirë më rustem, po ku ta gjemë se? Po këtu afër ndërtojt rruga, dhe fshatarët i marin ngurt me karocë. Po shkoj të marun. E po shok, shlodhemi pak. Po ti mirë se të vishë pazarin barë. Qënë nga tjersitur, pazarit të tërsin, në? E po shtëmbesh, more, zoti Thoma. Krize e madhe, luftrat po në marim i qafë. Këti fukara populli, të gjithë i karën kokë. Kripë, këte i ska. Ande ka qyteti buke ska. Mendova njërë të siel ca kripë dhe ca qigramingla të tjera, dhe ti këmbej me ca bereqinë. Kështu që edhe këta fakir fukara in të ndimoj, edhe ta të qyteti ti kënaq me ndoj një shinik bereqit. Sile dhe zin tjetër. Kripë kam. E shojmë të kishë. Hap. Kripë! Ato që kanë marë kripë të mos presin këtu. Kripë, zoti Musus! Kripë, zoti Musus! Gëni shurë, gjithë fshati do marë kripë. Një njëri për shtëpitëvi. Na e një gjusë mokër. Mirë, mërbir, mirë. Na paratë të shtë. Ikë të njështë, pa para. Aman, more, zoti Ibrahim, po më merë një më qafë. Kripa është për poplin, deti është i poplit, deti është i gjithve. Aman, more, zoti Mësus. Kjo kripë nuk është e deti tonë. Këtë ja kam blerë një të gjari grekë në Selanik. Edhe atje deti i të gjithve është. Po t'i qpret me i Fatmira, tani sa i dhe është atë me gjusë mokër. Dhe asaj mos jep kripi, Ibrahim, se i dha zoti Mazlum një ke gjysmë. Për s'ke turp me qavanisi kur kërkon gjene kripë? Se t'kem turp, e mora me pare të meja, pëse vetë më i vedashki kripë badjava, po si dashki? Mirë, mi jepa të një ke gjysmë të të krej parat, të japë një gjysmë oke badjava. Po për që ku ka balë kështu, e? U, pashiko, pashiko, komisarët po meren me kripë, e? Da thesi dhe nisu, tani kripa u shpërnda. Bitondeva i gurit ajde meri nesër, pasi të ndajme për fshat. Aman, more, zoti Ibrahim,
Po më mirë kalamajt mi qaf? Kalamajt i keshë ndoshe mirë, mazlum. Mirë, po paret e kripës kush do mi jap? Na, kur shtirohet Shqipëria, ne paraqit këtë të ftesë të marrësh paret. Tani pare nuk kemi. Mirë, po unë kisha 100 qile dhe 90. Vjere këtu. Ruaj e mazlum, ruaj e mirë, mos të shikoj bankë qilovari e të kalzon të kësali protopapa pëstaj. E u qali protopapa ku të komandoj hitje me Gjermanë. Mërë vërtet, si u bashkua me Gjermanë këj poshtë i sali? A imi të gjithë kështu është bashkuar, si dhe balistat e tia. Kur ne hajshim dhem për dhem me fashizmin, sali protopapa dhe trimat e ti në britin pazarit si sagar. Dhe në pralise se gjoja nuk janë pjekur konditat për të luftuar. Edhe kërë erë dhe Gjermant, edhe hopu lidh me ta pasaj. Me ata, që sa po shkelin në Shqipëri, do gjën borovën, vran gra e fëmi. Do të thuje i kokën dhe kjo në mërë Gjermant. Do të thuje kur të ngrimi të gjithë me pushë në krah. Ne në kraj kemi pushkët, o zotë i mësus. Ndreqe gjunë, alo. Po ndreqe ure kam. Shoku mësus të uja të rezo, tri lekun lere për sali për të papën. Ama ke par djale në bravo. Asnjë haber nuk kam marë, më shmërzitur e plaka. Është në brigatë me parë. Me i madhë batalioni e shta po brigata. Hajde të të kun, hajde, po të ishte me i madhë batalioni, që kusur kishim të gjuonin brigatën atë pastaj? Brigata ka 5 batalione. Në batalionin e tretë e këtë djali. E unë po të dalë partizan, në batalionin e parë dhe të qkoj. Kurse unë tani për tani nuk dalë. Se? Po sa të laj e sapet me cala panjosi bam qilolari dhe sali protopapën. Po të mos jesh partizan nuk i laj e sapet. As me bamkën, as me ramkën. I laj, alo, i laj. I mbirë me brigatë në ndej. Unë po me ty këtej, do t'i laj me sapet me të gjithë qyra gjinjëve. E po na falë, kemi të sapurë dhe nëzitojmë. Nëzitoni, o, nëzitoni, po mos u lodhme. Ne nuk korën që të lodhemi. Ju korën në kryk në kopëvurë, se diju. Miru papshë. Dheke fashizmit mësus. Dheke fashizmit. Liri popë. Liri popë. Liri. Guri! O, guri! O, Ibrahimi! O, mësusi! Pa hajtë një ordu bekuar shpëdërisni, ju një branda si në shpinë tuaj. Ja, dhe palu e nuk le. Të vinë të sali protopapa pa të shihnit ju. Dop, shka! Kështu fitojmë gjysmën e rrugës, që nga mulliri i fshati nuk është larkë. Shtrijeni mirë në karotë, se mos lëkundet dhe bie. Jo, a i nuk duhet shtrirë, por po deshe të gjagja, po i punë karotë se të ambaj. Mira e, le ti pa e shoqa bashkë me atë qunin, kurse të tjërët le të vinë me kemë. Opa. Gati e shokë. Nisemi. Nisu gjagja. Njasi. Vëlezit gjithë një njasin. Nga dalë, nga dalë. S'duhet të lëndojmë plakët. Sa të vem në mullit të qlodhe mi pak. Mbav, mbav.
të bëj mirë që fjetën fshatë. Se mos dhe ishim ne të rethoheshim. Unë kisha për të ndedur edhe njësit në lajtisës. I themi mësusit a bjetë mbledhja i me siguri ka vatur mulli. I që mëndin nga këto gjera tani. Ibrahimi? Është pego sorendë. Mësusi nuk ardhur? Jo. Shpejt në mulli. Pas ka ngrirë nga era. Denke! Oh, që pas ka ngjarë, more dim. Edhe unë pas kam ditur gjë, e po në më të fejpë si kjo uruar mulli. Me kërat në fejk ishtu? Me horat e sali protopapës. Ha, maskarentës pas kam berë që i vraf, pejgamber i vraf. Ma engri me ndja mua se që është të kështë ngjarë kur di gjova të dy fejtje mbrem. Ha, more dim, shkora të liga që kanë ardhur. Shpit një atak! Po ti, që mëri, vizjarë! E ka njësru keq kjoj depse sali, por do t'i thyë e hundët! Patë, bro, ka i qpe të dorëzove. O, thomaj, am ashtë të dorëzuarse. Me mirë më s'fol. Kur të dhëmim plagët, ila që me i mirë është heshtja, të mos konsumusht energji. Thoma, sot, në mbledhen e lajtizës, unë do lexoja një thirrje të komitetit gjarko, partis. Merë. Do t'jetë lagur nga gjako. Sonde, mërëmje, pa t'jetë mledhja të behet. Kupton? Nuk duhet të pritur me. Duhet dërguar pa t'jetër të doktorit. Spitali Partizan është shumë larkë për këtej. Kemi qytetin pranë. Në doktor Barova? Ti e mendoj. Do të pranoj i val doktori. A i trambet politikës, por është njëri ndershëm. Pastaj, ne kemi qenë miqë. Unë, fëmijëve ti, kam dhënë mësim. Demk, tek doktor, Kristo Barov. E di. Të shkoj unë. Jo ti do vish me mua në lajthisë. E qere do të shpijem. Po qerem, ku të gjejmë? Ja, si kur ka ardhën mazlum Byliku. Ka gjithë javën që bluan bargderi grurin që ka marrë pësëtarve për kripen. Nisim atë me Demkën edhe Kuj. Mazlum Byliku? E! Jini në vete me umbyllë. A ju është përkacak? Po të trembe të ka edhe kështu. Mire, thua. Zorë do të kemi në post blok. Qfarë zorë, more birë, nga post bloku ka ndalë dy fejgje, edhe jo njerës. I këshkoj, thuaj plakës të vishet. Jo. Nuk duhet futur nga posto bloku, por nga kodrat. Unë dhe Rustemi do të shoqërojmë gjerë në hyrje të koshës, si do që të bjerë të jemi bashkë. Mirë thua. Mazlum. Oh! Au grita, mund gjë, fendi! Ungrito! A, të kam ardhur me bereqet dhe kismet. Gurët për të bluar janë verë, kur ka bereqet ka dhe kismet. Po kjo radakja jote, vetëm për bereqet me ndonë, mazlum. Po ta kruash kokën ty, misër të gjenë. Të tjerët vriten, edhe ti bërën se hirë, mazlum. Jo, mëllqie, fendi. A, kam të gjuar se... Gjermani po e mbledh të gjithë grurit. Gjermani ka grur satan edhe qete mi, edhe gomarit. Ashtu thua ti. Po, për ku po e nisë kështu gruan me gjithë djallin o vëllëgji e fendi? Për në kasaba.
Mazlum. Dëgjoj. Do marrësh shtjerën, do vish bashkë me ne në Korç. Nëse na pyet njëri rrugës, do t'i thuash se shpijem një të plagosur për puna smërie. U kuptuam? Ha? Si the zotrote? Në Korç? E o bark dhe re, për në Korçën. Vete që vete merën në rifes me gruvur për ta shitur, ke përfituar para. Por të bekuar, mos me meri qili min të mi qafë. Mos me nëzini jetë, në Korç ka trazira. E kupton ti mazlum se kemi të bëjmë me jetën e njëri ju. Po që më gatoni mua, mo zoti nësu, s'ka le të tjerë. Hajde, hajde, ecë. I po plakët, hip. Dilë për para qere, s'kemi ko. Me qafë me paci. Merja i brejmi të kokë një piki. Ashtu. Ande mbajmë. Ajsë. Ajsës. Naloni, esni si më parë. Po, begojnë, ti nëmërova të shtatë në balë. U lidhëm pisë kruste. A i kisho qëronë Gjermanën të shlefter lefteri spioni më i prapi Korçës. A i nuk duhet të shoj Ibrahimin. Ata njën. E di. Po afronë duhet të hapim zjarë. Jemi pak. Rukë dalje tjetër nuk ka. E, mazlam, që kemi? E, iq! Ikna, mos ke friku bark der. Hajde, nxirë qerën gjade. Hajsë. Në pa që perdi, me lidi të kthe, merdi, edhe qëtë, edhe qëtë. Ani nuk mund të kthejsh. Oj, oj, po ku do veqër të mbyllë të i... Do kthe. Lëshojeni, unë jam i bindur sa i do të në denancoj. A i ka frik nga i jeti, si do qofë nuk duhet të lëshojmë. Me zorë, nuk të regjëm njeri në rrugën tonë. Mazlum, shko. Vetëm të gjokëtu, po kalzove, do të përgjigjesh me jetën tënde. Qetë dhe qerën, në mbrëmje kënë mulli. Shko. Hajtë velesh. Hajtë.
Shumë faleminderit, Xhaxho. Na duhet një tezgë, ndryshe se shpijem dot. Po shkoj njërë të nga mulliri Gjaslanin, mos gjithën gje. Do vidhe unë, Xhaxho Rustem. Haj. Interesante. Me gjithë se shtuën centrali, mbeti që mbeti mulliri Gjaslanit. Tërë ndërë, shoku mësus, nuk ka gjë më të abitshme se jeta. Unë kujtova Arif kush e di çdo thoshnjë. Po, po. Jeta është një gjë e abitshme. Unë, more shok, që thoni ju në fillim, kam qenë me ata që e ndiqnin për ta vrarë Ibrahimin. Ollë, ollë, Arif, mos u tremb. Pas ka edhe dy fek në krah, s'ke turp. Ku ti fleta shuhur? Ty ore, shelk. Shiko punën tënde. Po ti, pse nuk shikon punën tënde? Po shikon punën e Sali për to paps. Që ne, orti fshatari vrapër, të lidhesh me horrat e ballit kombëtar. Jam patriotun, dhe Gjaxha Bambkën e kam patriot. Edhe Sali për to paps. Jo, mare. Po atere, pse nuk e shkrejnë ata kundër okupatorit, po më pëshien vrimave. Patriot të pulës dhe të pilafit. Ja se qërë janë Bambka ju të Sali për to papa. Unë shkoj ku të shkoj Gjaxha Bambka. Kështu ma ka lënë vasijeti ma atë kur vdiq. Po si kur Gjaxha Bambka ty në lumë, edhe ti do tysh? Ore, po që më qepe si rodhe mua. Shiko punën të edhe ti. Kjermani ta ka dhenë këtë dyfek. Gjaxha Bambka më ka dhenë. Të shtjesh kundra partizanëve, kundra meje, kështu? Po që janë partizanët mërë sylesh? Ja mërë njerës të varfe të putur shu si ti janë. E, mërë Arif. Do të vi me një ditë dhe do të kesh turp të kujtosh ti që po bërë. Dhe tani të gjo. Po e mbajt atë që laf me zhgab në kokë, mos u dil me përpara partizanëve. Në e sfelt vesh, që shkjo ndalë në shpintime? U arriti, po pëse sflet o derpe deri? Që bëni këtu? Shhh! Ka ardhur Sali Protopapa. Sali Protopapa? Teze! E staf krullah! Që me vjerë kështu se gjind? Ytë unë që po lotë mësh nga gëzimi, ka ardhur Sali Protopapa. Shkojnë qik në dhomë të keqen tësja? Lugat, më trëmbe të marë të mordja. Që kini shumë më gjëgjë i që pëse trëmbi? Shhh, e Sali Protopapa, popi. Ja gëzuar shi djema. Gëzuar, gëzuar, gëzuar shi, gëzuar shi. Nesh dhe të mërë. Mërë Bambka, Bambka! Urdhëro, efendi. Raki, mërë Bambka, raki, se për emër të zotit do t'a bëjnë një ata unë sonte! Hejtë, hejtë, efendi! A të gjuat, pëj, zamzanën e madhe ma silni këtu! O ti që bërë, mërë Arif? Ja, o sali, efendi, ky është një pëqja im. A ju që ditë këndoja? Bil-bil që zare kemi, prala! Hajde, mërë Zuzar, hari këtu, i këtu t'i ti. I këtu tje, zërvat në këtu. Rakine zamzane zosake! Pa dale. Jebi djale, hajde jebi shpet. Pi më par, lage gërmazin more zuzar. More bil bil gjuzar. Do të atje i kim son të tje. Qëllo edhi. Ja, ja. Put kokë në gjerit atje. Hapu qipe! Ska gjë për të qeshë këtu. Irisht do të mësoj. Unë do të mësoj. Ja si gjëllohet, more njip që i bamkës. Tani, foja asajt durban liut. Zjeri pura! Ha!
bajte djare, jepi! Dur baliti që ofshin falë, tre gomë! Tre gomë! Kasën babane Jepi more jepi O ku ke qënë mërë zë sërë të parë I në nishtë e ka me qënë Pashka Mërmeze se kangët la pangrënë. More, bamke. Lepe. Bamke. Kuro? Të gjo këtu. Por nuk më sole dashën që prinë kopen, do të të quajt doqit doqere. Më sil dashën se do të atherë këtu mërë në mes të odrë. Ja! Do të atherë këtu në mes të sofrës. Allah të gjo të zali për të papa. Për t'i ku shkon mëre pusht të salion? Po se mërë vetë të tashin të gjaj. E që njip që paske mëre bamke. Hajde! Tani djema më bamani se duhet t'ja thejmë unë njerë. Urë më të mirë se sali protopapën zgjenë në tërë kaza. Pas ti po të vesh nuk unë betë kur. Ja ku gjenga. E tak Hajde Bamke O Bamke Qe është mëre? Sot e ka par Ibrahimin Mante koprenzën për fshat Thua bre kushri E peti vetë Me këta sy Po dy fej kishe Kisha Po të thara i kishe duart Kisha fri Arrame paqë Arram të qovë dhe lagapi qëllo larvit. Mu bitem nga sytë. I që mëre këtë drejtë këmborë dhe ti. Stafër Ibrahim. Pse o zezë ndjekim Ibrahimin? Fundi a i kundër Gjermanve lufton. Si mërë kundër Gjermanve. A i ka ngritur kazanën këmë kundër Asali Prado Papës. A i duhet kapur dhe duhet varu për gjuhen majtë lisit. Gjo pamë këndi. Të mirë, pëse nuk luftojmë kundër Gjermanve, në? Kundër Gjermanve? Pse? Shtë keqe në kanë për Gjermanve. Lerë rahatët, lerë rahatë. Partizanët, ata në aprishin shumë punë neve. Gjo pamë këndi. Lëma, lëma mua dashin kuris. Lodhësh, zezë, lodhësh. E martë më shohë sa li protopa. A mos unë plak shkurore bëmë që dolari Allah të qoftë ose Ali Efendi Për emër të zotit Po të mos e therë në mes të sofrës Mos më thënë që në Sali Prado Papa Shomani mua Kuj e emër dhe Do mbesh kakërli, do mbesh Pritë se Ti të regoj unë ty të një kakërli Ta një spërkati murët me bojt kuqe Kreni ti dalgjanin sëf
Mirqi të shkohet në hell, të përbrëndshme të bëjnë kukurec. Bosun plak shkur o bam këqilolari. More pise venga. Shkini, more. Hama shkini pëse s'visni. Ha, bi bushtrash, ha, bi bushtrash. Ju ka ardhë keq për dashin, e? Ndoni t'ju apaguaj. Sa ju ben? Na, ju mjaftoj këto. Unë o sa li e fendit të sjell gjithë tufën e dhanëvit. Më zënë të sytë kjo bukë. Dhe le të bëhet sofra ime kasapan. O, sa po mora vesh një aber. Hajri shala. E kanë parë sot në akshan mes të fshatit atë doqin e derit. Ka more bamke? Atë, Ibrahim Kovacin. Ibrahim Kovacin, the? Po. Maskarenj. Hani, hani bar juve. Si më e kini lëndë që kaloj për para hundës tuaj? Shpej do të ma gjenit basilni këtu se do të therë me dorën time, ashtu si se a dashin! Mash! Pic! Po të mos e gjeni, e të basilni këtu, do shkojnë sa tash gjithë fshatin! Kështu të thoni! Qërë mëjtë ali! Ferit! Ferit! Hani këtu! Të gjo, shko me vrap të kanë zbin kopi, i thuaj të vi sa më parë me ushtarët e ti, ndryshe thuaj sa li proto papa e ka punën pisë këtu! Bafja! Shpin e kurë që u bani që të në ta, do t'i zëmë si vëllëja të liqë, sa të të gëzojtë se një proto papa jo. Shna bere orë sportja, e jeti gjoj dy fekultante, tani se zëmë do t'orë tutë kurë. E zënë që të gjaj i marë që pingat. Dinero! Hop! Hop! Dinero! Hop! Hop! Dinero! Erra! Susar! Nuk do një të nëzirë një doqë komunisti, eh? Koni se do t'jetë vonë pastaj, do bëhe i pishman, por unë më remaskarej përpikëm t'ju shpëtoj juve nga lufta, kurse juve, juve më lidhi mua me të komunistët e kuqë, pushtët e derit a pushtët e derit. O, Sali efendi, ty të paqim sa malet edhe na rofsh për jetë, sepse edhe qëtësin na i ruan, edhe shtëpit na i shpëton nga zjarri. Edhe bagëtim po na i shtane, na i shumane. Edhe fëmijët, qeshin edhe këndojnë kur vjen zatrote. Po, ato që thua për fshatin nuk janë hiç fare të vërteta. Ne as nuk kemi parë, as nuk kemi dëgjuar të shkoj këtej ndo njëri i kuqa, komunist, ashtu si që qua zatrote. Pa shiko se mos të kanë gënyër, Sali efendi, edhe na merë me qafë kotë së kotë i fshatin, që të dojë të ndero na i shumë zatrin tele. Leni mërë dëngë në ti, plakë më tufë, i bëjimi i kafje të mbëjmë tullë pshatë, mos më dolit në hini, dhe në qofë se nuk e nëzirëni, nuk kini për të kësurat thekër që i pëmë shini atje. A i shlisën si të blasë, të nështë të shtikë për vegën. Lost, shnel, shnel! Jetë verë dhe ikti bauën prehen lernën. Erzoll vidër dur të aftajgën. Tani do t'i mësoja i fshatarët që t'flasin. Hypa t'i ku ishe? Irvartë në noh, a e një minute.
Do të presim një minut. Do të presim dhe një minut. Venir uns nicht sagt wo dieser Partisan sich versteckt. Wenn Joff se nuk e nxirrni at partizanin. Do më thënë atë doç komunist Ibrahimin. Un do të pushkatoj. Un do të pushkatoj. Do më thënë Gjermani. Për dhe unë bashkë me Gjermani do të pushkatoj 10 burre nga fshati. A e mërë të vesh të më thënë. Baniker! Të fliqë një për jo! Ho, ho, sine bro! Ho, ho, sine bro! Ho, ho, sine bro! Ho, sano! Ho, pujo! Ho, sano! Ho, pujo! Ku e ti të rejtë e shtutimare? Ku e më zëti bram? Sano e shkri i bardi që nuk bindet! Ta lëri ku e tim! Babam ka thënë ta mëroj lëmi që sonë se e zëshio pasak. Të regoj unë lëmi në satë qëja me ty. Në! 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 Tutë kësh, maska! Këllë më nëzishë, këtu! Alpi, Andrën! Augen të binden! Lidhën i sytë! Dërë një rësit hapët, se duha të shohë Sali Protopapën. Në mbron nga Gjermanë të Sali Protopapa, në mbron jetën, ashtu si shtë në mbron shtëpit, si shtë në mbron fëminjët edhe grurin o Sali Protopapa. Tregoni ku shëhur Ibrahim Kovaci dhe këta do t'ju lëshojnë. E po, zame të Sali Protopapa, që ta marë kujtim në potën tjetër, më puth njerë këtu në prapanicë. Kujti frita shuti mërët! Fire! Kaqoj po e mban ti. Skaje, skaje. Hajde këmbëhem.
Që në shtator filloj dimri. Vjetë në këtë kohë nuk e kishim ndezur zjarin. Po vritë o Kristo këtë të malkuar. E ndonë biri gjamit të trembe ti. Ti ura pëshërtim, ale pëse nuk pëshërtim pëqesh? Aman edhe ti më lërë hartë për kokën të ndërë. Në përgjësi, këto urët e pëshërtimeve janë budalëleqe nga më të mëllatë. Shqyrë, në dole ti kritizer tani. Po vizatime të tua që janë? Ja, shikoj. Budalëleqe janë dhe këta që bëjmë. Ih, më mirë të lezash libra. Libra? Të gjitha libra që janë sot në libra shqicit mjenë mërzitur. As gjë nga jetë ajo në s'ka. Trilime, trilime. Po që duhet të lezojmë atëherë? Nuk e di. E shofë se janë të këqije, po si duhet jenë këte nuk e di. Kriz shpirtërore, motër. Kriz. Gjepora. Edhe ato që thua ti, edhe ato që lezon kjo, janë gjepora. Shkancat, shkancat mos i praktisni jo. Do të vit dita, liceo do të hapet. Ju duhet maroni shkollë. Ri, po e akumë. Jemi të mështëri, doktore në shtëpi është? Në shtëpi. Hape. Kush është aty? Një i smur. Pse se kanë gjuar në spital, po? Zoti doktor. Pa? Urdëroni. Pa? Kështu, futeni brënda. Ajo është rëgjash. Te. Në gusë rëndë, doktor. Pa dare të shaj. Si për djallën tëndë, të keqin nëna birë. Mirë, mirë, mos ki mëra. Tjetër ku? Këtu në kamë, doktor. Në regullë, ju tani duhet ikni edhe më lini mua. Po si du të më lëveshti do betë? Nuk ka asgjë në rëzikë. Shkojmë tani. Mirë, dërë, natën e mirë, falim dhe që nëtë. Andon, shko shikon rrugë, mos ka njëri. Nesër do të vitë u pyës në spitalë. Që në gjeti, që në gjeti në të zesëve. Sa kam frikë mos në bastisin, i ziu, baba. Shqyqishti nuk është i fejurit. Pse? Pa i është fillo Gjerman. Gjithë një muhabetin rrët Gjerman vesil. Vullnajti Gjerman, forca Gjermane, e në përgjësi në rovë dëndri. Një ka veteran, Kristin. Se unë egzaltohem, për para këtyre njerëzve të habitëm. Ku i gjenë gjithë këtë forgjën, vëritën, gjakosën. Hajnë dhëmë për dhëmë me vdekin. Sonë të dupaj më rojë. Në borë? Jo, në rrugë, me dy vekë. Përënë e të kokëm, të kokë e ti. Jëndronë edhe ne, baba. A, jo. Masë unë shikoj gjerët me fanatizme një babaj konservator, po në dhëmë të smurit nuk duha që t'vini. Po vetë të plenja dy orë.
Kur të zjohet, do të bëjmë të mirë një çaj me limon. Po ja përgatit. Si nuk dëgjuam asnjërin kim. Kujtosa. Keni dhënë? Baba jo e ka ndërë të letë. E dini ju se më duke një fityrat njohura? Ne jemi parë në lice, ju keni qenë në klasat e larta. Kjo e gërvishur në balë. Aha, një kujtim nga demonstrata e nëndorit, që isha të relash librat edhe liceu. Që libra është ai? Ura e pshërtimave, e doni? Nuk është koha tani për të vrarë mend me libra të tillë. Më kanë thënë që komunistët i përbuzin gjërat e bukura. Prallë. Mua më pëlqejnë të bukurat. Po ju? A duat se çfarë ju tha babai? Nuk keni turp, po mërzitni sëmurin. Unë mërzitem kur nuk ka njerëz zonjë. Natën e mirë. Natën e mirë, hajdeni më shpesh. Ju duhet ta thini. Lera asë njeri në dhomën e pjekjarë dhe e ushinë, e? A të përgatë? U vërnuam, tezja do zëmërohet. Thuaj se jam i smur. Unë nuk visot. Fizionomi. Në realizoj edhe uren. Si e ndjen ju vetë? Çka? Mirë që erdhët. Do të lutem shumë të çoni këtë letër në shkëputim. Ku e ka shtëpinë? Dyqanin e kanë në rrugën e Kovaçëve. Pyet për Xhemal, por Odinën. E ç'ti the? Asgjë. Djali doktor Borovës, po ju tatë s'ka nevoj, as për plugja, as për sopata. E unë gjilpëra nuk bëjtot. Kam një letër për ju. Letër për mua? Nga kush? Si? Prit pak sa të vishëm. E qef të bëhesh kovaç. Qen ka gjë e bukur. Hajde në i ditë o i biri doktorit, po mos ndodhe në duar të ma. Bashkë i komit, gazeta bashkë i
kombit, bashkimi kombit, bashkimi kombit. Gazeta bashkimi kombit, kryeministri Bastile për bashkinë e Vrazrit. Bashkimi kombit, bashkimi kombit. Gazeta bashkimi kombit, bashkimi kombit. Gazeta. Urdhro. Bashkimi kombit, bashkimi kombit. Gazeta bashkimi kombit, kryeministri Bastile për bashkinë e Vrazrit. Bashkimi kombit, bashkimi kombit. Ah, djali doktorit. Po lexon se si ushtritë gjermane po mbrohen me heroizëm të pashoq në brigjet e Dnjeprit. Po Dnjepri është Ukrainë. Ashtu thot aty Dnjepri, jo Volga. Çu bën? Me zi morale zojën Slulushe. Si e një zonjë? Mirë. Ku është i smuri? I smuri? Ne nuk kemi dojnë të smurë. Këta janë shok të Ibrahimit, mama. Urdhëroni. Zopi student, si e? Mirë, zoti Kovac. Diri si e. Do një ditë do në asilë është për qytetin. Aj, pa të thynë kokë një takë. Qënë ke plakosur dhe nuk dim gja. Shokët s'patën mundësi të lejmëronin. Koha nuk priste. S'ma mirë të mëndja të të shirë në këtë gjëndje. E, po një plumë do më zinë edhe mua. E, tani, ajo ashtu është dasën pa mish nuk ka, po ku plagose? Një peshqesh nga horrat e Sali Protopapës. More thonë se ky Sali Protopapa do të vi komandant gjandarmarie këtu. Ashtu? Shiko, shiko. Këti nga qyteti, që bëni? Rria në rritë. Tani, ajo ashtu është. Punë në qytetë ka... Po grumbullojmë disa armë për ande nga mali. Doktor Shaini na kërkon ilaçe për spitalin partizan. Po merremi edhe me punën e asaj depës. Telegram. Spiro lajmëron se vjen pas një javë të premten. Aha, Spiro qendra. E dim. Po e dini ju. Kur të vëshëlloj në i plumë pranë veshit do të mësosh se si bëhen këto punë. Ibrahim, ne po shkojmë. Deri në ardhin e Spiros ti do të qëndrosh këtu. Për këtë shtëpi nuk i shkon mendja askujt. Ti duhet të shërohesh. Ne do të njoftojmë shokët për gjithçka. E po? Vdekje fashizmit. Vdekje fashizmit. Liri popullit. Palmën, nxirin nga deri që. Njëri së shtë e kishë rejbi. Ba, që shtë aje? Po pëse që flitë e të qytetë? I, që kërkojnë. Muret i kanë mund që plët me afishe. A i që e din se ku gjendet dhe nuk tregon, ku shkatohet në vënd. Kristo, në taqë në qartë. Thua ju të vinë të marrin e të shpje në shpjetitër. Kemi fëmi, more, Kristo. E, mirë dhe mirë. Si është, ka në rëndje? Vetë më njësë. Uhu, ta që, dy herë, tri herë të ipnje. Sjëtën po shplakë Po nuk donë të e pranë. Po me zorë t'i imi. Kam për të bërë t'i faze. Po ti, muri apo qëlimi. Me qëfar do t'a zavendzosh gjakun e umur ti? Duhet ngrënë, jo t'pi sigare. Mërzitëm do këtë. A, o mërzitë, ke zotë rote. Pa shiko njerë, nuk thua shqyqyri që shqyqtove me kaqë. Terometrë. Nga spitali që kemi, doktor? Vinë Gjerman Plagosër. Ata kanë spitalin e tyre, po si këtëm. Ka dhe në spitalin tonë, ca Gjerman Plagosur. Kur vine dhe të kjo kuptohet që spitalin e tyre është plot. Si pas në gjikës o thjesht. Po. E dreq. Merë në malë në duen mjek. Pa kemi. Edhe ata që kemi janë pa mjetë. Doktor Shahin në njini. Po. Kemi së duar bashkë në Austri. Levizi kishtë. A i në spitalin partizan në Gurkusar një shoku tim ja preu këmën me sharën e druve, pa narkos. Kur shkoj partizan, doktor Shahini, qelset e klinik zë babajt e dorzoj. Pasta i ardhen sa fshatar që ngarkuan vegat dhe babajt një muj. Këtë të vështira. Puna juaj po bëhet të vështirë, doktor. Gjithë një ka gjenë vështirë. Sot me vështirë se kur. Ti për shemë në shtëpim operon dhe mjekon mua. Kurse në spital operon dhe mjekon Gjerman. Ata janë armiq tan, doktor.
kurse ti remonton ata si makina luftarake të nxjerra jashtë përdorimit për të hedhur përsëri kundra nesh. Mbase gabohem, po ju i thjeshtoni gjërat. Dhe unë i kuptoj. Ai që i futet një ideali për ta çuar atë drejt fund është i detyruar të thjeshtohet. Po çdo rast e rrethan ka anën e mirë dhe anën e keqe. Mënjanimi nga lufta popullore, ku e ka të mirë dhe të keqen? Ju më quani njëri të mjanuar, bukur. Po ky mjanuar nuk ishte rreka luftës duke mikuar ilegal? Ja anë e mirë saj. E keqja, barë detyruar në rrethanët, është se unë mjeku edhe gjerman. Mua më mjekoni si shokun e miku tuaj, doktor. Dhe luftës sonë ju këtu i shërbeni pa vetdije të plot. Nërsa gjermanve... Me vetdije? Këte unë s'mund të them. Por edhe nga Afrika në qofë se shërbeni përgjegjësia me ju prap mbetet. Mbi ju... Ju i matë njerëzit me metrin tuaj, mërë djelosh. Doktor, kur mund të ngrijem? Po, pas një javë besoj mund të esim e patërisë. Përse? Pas një javë vjen dhe ndër juaj. Dhe, pasaj? Ai nuk duhet marrë vesh gjë për mua. Po që keni ju me dhëmë rëndim? Edhe mësusi po kështu më shkruante. Po ja, Spirua ka misi me Gjerman dhe veglat e tyre. Nuk është e vërtet, nuk është e mund. Atë e lidh me ata vetëm punë, tregëtia. Po me Lefter, Lefterin, çfarë e lidh? Janë shok, kanë studiuar bashkë në Gjermani. E dini ju se ky shoku i dhënë këtuaj ka spionuar Kiço Greçën, Midi Kostanin, të cilët dojnë zyrat e fashës. Unë kam dhëndër Spiro Qendron dhe jo Lefter, Lefterin. Më thuaj se cilin shok ke të them se kush je. Marë djalë. Ti ke ardhur për të mjekuar këtu apo për të futur për çare në familjen time? Doktor, kjo është e vërteta. Ju po të doni merreni edhe si për çare. Por do të më vinte keq që një ditë vajza juaj të quhet vejushe një tradhëtare. Ibrahim! Po ti shpirri këtu! Nuk bëra mirë që jenë ato sa kështu. Ju i thatë vërtetën. Ullë, ndon ullë. Të tuat janë këto vizatime? Po, babaj t'i pëlqen vizatimet e mija, me gjithë se këto janë kopime. Këtë qërë të bësh piktor? Unë ushtrojmë vizatime, po endra njime është skulptura. Kjo është një gjë e mirë. Por tani e shkoha ndonë që të zgjithësh diçka tjetër më të madhe. Rrugën për të bërë njeri. Njeri? Ky njeri nga do t'i derdhë energjit? Nga ana jona po andej? Që më vonë të mos kujemi? Nuk e di, po sot atje në Kovaçan unë pash një botë tjetër. Me të zjarrit dhe shkëndijave të skuqërat hekurit, gjemali mu pasi një kryngrejt që përparkton dhe shpatën. A do të mund të bëju një skulptur t'il? Po t'i vizatoj, Anton. Vizatoj edhe ne do t'a shpundajmë batën trakte tona. Le t'a shohë i gjithë popli kryngrejt si tëndë. Dhe unë e vizatova me 10 herë, por nuk knaqesha. E vizatova përsëri dhe përsëri. Nuk e kuptonja pse fytyra e kryngricit merrte format e asaj të Ibrahimit. Kjo fytyrë me sa duket u ngul thellë në kujtesën time. Prandaj unë nuk mund të mos e bënja këtë bust. Kur e mbarova, ndjeva sikur u qlirova nga një detyrë e madhe. Nuk e di. I pëlqen vallrus tamit busti i të vllajt. Por e ne na falni se nuk jemi sa Ukrajine. I kujt është ky bust? Është i Ibrahim Kovaçit.
ne do një bota e re. Shok, shtabi qargut ka dërguar thoman për organizimin e tërheqjes armëve. Si është puna tyre, Gjemal? Tani ajo ashtu është. Me një fjalë që thua ti, të gjithë karrocierët janë gati të punojnë 2-3 ditë për ne. Qanëm jo vetëm për ne, po edhe për vetën e tyre, se ne për të gjithë luftojmë, apo jo. Vetëm na thoni vendin ku t'i shkarkojmë. Shtabi qarkut mendon se vendi më i përshtatshëm është ledhi më të ndrenicës. Kështu karrocat nuk do të bjenë mësy, masi do bëjnë rrugën e zakonshme që bëjnë kur marrin rrën e lumit. Transportimin e mëtejshëm të armëve e kemi rregulluar me fshatarët. Deri tek ledhin e mund t'i çojmë edhe brenda një dite, apo jo, Xhemal? Ashtu është. Un kam rënë në ujdi edhe me Arifin, atë gjandarin e Sali Protopapës. Ai më premtoi të na rregulloj një kamion. Po sigur na bëjnë një loj ky Arifi. Un atë e njoh mirë. Është ngatruar kot me Sali Protopapën. Edhe Ibrahimi mendon se Arifi është i gënjur. Djalli ta marr. Ky i gënjur, ai i gënjur. Atëherë kush masakron? Ne duhet thrasim vetëm Hitlerin duel, se tjerët na që nga të gënjur. Mos u nxe, Xhemal, Arifi na ka bërë edhe shërbime të tjera. Kur biseduam për kamionin, ai më tha hapur se donte shkëputet, ta ratiset nga Sali Protopapa. Këtë të kishe thënë që në fillim. Na i nxeve kot, Xhemali. Kujdes, shok, patrulla. Qetësi. Vazhdojmë, shok. Shoko thoma, Arifi nuk duhet ikë nga Sali Protopapa. A mundet nga shërbej që andaj ku është? Unë besoj se po. Ta provojmë. Dakord, ta provojmë. Tani ne jepet rasti më i mirë. Qarkori, shok, urdhëron të spastrohet spioni Lefter Lefteri sa më parë. Mbasia ju ka rënë në gjurmë të Ibrahimit. Ta vendosim Ibrahimin një bas tjetër. A i nuk mund lëviz, do të akoma. Po, atentati do të kryet nesër, si mbas planit të propozuar nga njësiti jynë. Më caktoni mua, shok. Fshati jynë ka shumë e sape me Lefter Lefterin. A i mori pjesë direkte në masakrën e 13 shtatorit. Thoma i ka të drejtë. Me këtë rast do të provojmë dhe Arifin. Ti, Thoma, do t'i kërkosh ati një uniform gjandari. Po. Nesër, në orën 5 mbas dite, kur Lefter Lefteri do të dal nga komandatura gjermane, ju të dy... Pjanesin Petro i të mos zihet me maskaret që hynë e dalë në kafenen e Batus. Rëndon, ullu.
Jo, mua me kish dërguar babaj për një shishe verë, po më bajti predit. Pas ka ndo një mysafir, doktori? Vera nuk është vetëm për mysafirët. Një do pjo kymi. Sura? Vini re, përsërisim urdrin e prerët të komandës Gjermane. Ndalohet qarkullimin e grupe prej tre vetësh. Ndalohet të ecurit me duar ndër xhepa. Mbas orës 6 të mbrëmjes, ndalohet çdo lloj qarkullimi në qytet. Vini re. Përsërisim urdrin e prerët të komandës Gjermane. Ndalohet qarkullimin e grupe prej tre vetësh. Ju kërkojnë. Ndalohet të ecurit me duar ndër xhepa. Mbas orës 6 të mbrëmjes, ndalohet çdo lloj qarkullimi në qytet. Lefteri, në emër të popullit i dënuar me vdekje. Zotim sus, pas me! Dhe me për vizit. Na falë që nuk të blem gjë. Dhe kisë muri vim me petur. Gjëmbal si, që nge lodhë. Shtë lodhur se. Si do qofë lefteri, të bënd të falë. Mirë që na unë do thë Andoni, se rruga për në bazën ton u blokua nga patrulla. Po me thënë Andoni, sot i përshëllehu plumi për andeshit. Keni për të parju se si ka për t'i spukuruar targët tonak. Ka një dorë që... Mirë, po, u gishtin si e ka. Me radhë, Gjëmbal. Ane nga mali, që kemi? Shërohu, ne me zi të presim. Rustemi të shumë të fala, Aslan Mullin Gjiu, Guri, Dem ka po ashtu. Par le pas taj pleqt, i ka marrë mali shumë për ty. Deshën të vind të të shojnë, por ne ngurojmë t'i lem të vind këtu në qytet. Dë gjove gjë, shtot. Kës trehon komunist, atentator, terrorist, ose njerës të dyshimt, dënohet me vdekje. Ti e tu, mësus, mëse ti japim të pi? Alma, mësoje të fut buzët drejt mburim se ti shijoj më shumë, jakështu. Ashtu të këqen, mama? Uvrave? Po të biesh vritësh.
është shpejt për të ngritur, mora Ibrahim. Nuk mund të rritë duar krytja, Alma, ku do luftohet. Edhe pak ditë dhe ne do të ndahemi. Ku ta dishtë ndofta më vëshullen në një plumë në vesh në e ditë dhe vëmë në bela prap doktor Krisoborovën. Thamë se plumbi një herë të kapë. Kam unë një shok që ka kapur 7 herë. Dhe gjallështë? Si ari. Edhe një vajzë në batalionin tonë e shpeku së tri herë. Ka shumë vajza partizane? Plotka. Edhe nga liceu janë disa. Kurse unë rri këtu dhe majme me drekat e zonjës Kristin. Mos fol kështu, Ibrahim. Në shtëpi të gjithë të duan. Sidoqoftë unë do të ikit prej këtu. E diom se ti shpeton të ikësh. Ti ikën se kthehet ai. Ai nuk është vetëm armiku im, Alma. Por edhe yti. I të gjithëve. Alma. Alma, unë duhet të këshillohem me ty për diçka. Të këshillohesh me mua? Po, po, të këshillohem me ty. Ti e dëgjove Xhamalin se si tha për ilaçet që i duhen doktor Shahinit? Doktor Shahini, mos është ai që thot babai se operon me shard druri? Po, ai është. Ja, Alma, unë kam përgatit një listë me ilaçe dhe ti mund të ndihmosh. Mm? Ku di unë, Zeza? Unë kam një shok mhalli që ka baban farmacist, por... Duhet me ndojmë, Alma. Ti e vajzë zgjuar. Alma, po ti ç'bën këtu? Po kjo bën një hapë e rëzohet, majnën. Lërin ja tjezojnë. Mirë dita. Qeshë, Ibrahimi stërvitet me paterica? E, me këto paterica, po në stërvit të gjithve. Po në stërvit, po, djallë me vullnet. Ky spiroja si shumë e zgjatë janë dhe nga Tirana. A, Kris, kur vjen dhëndri, ti bëhe shumë lëfazane. Po të përsëris, a i nuk duhet marrë vesht asgjë për Ibrahim, po kuptuam? Në mjetë më zi fare. Ti kur nuk e ke dashur? Nuk bënë e ke kunat? Së është bërë akoma kunat, majnën. Si majnë nuk qënë ka bërë? Kusht jetë ka gjonë? Të Ibrahimit të ketë mandinë. Zonjë, ne jemi plejt e Ibrahimit. Deshim ta shikonim një rësi është. Urdroni, urdroni. Hajde. Kuj kemi brahon? Kitchen, në... Në më zonjë e doktorit, se e undi fare plaku. Po që deshë, për jam të erë. E po me se në ndodhe. Mos daj me për ti, zoti doktor. Vini branda se e lodhëm djarën. Pa shajnë në. Nga dalë, kujtje. A nuk të thash unë moj se Ibrahimi është shëruan. Po që moj, kote mburin e qim Kriston? U shërova, po pa u shërova. Ah, mërë e bia, ku se di sa do në kesh vojtur. Nuk tash problemin do të zoti doktor. Të ropshin fëmijet e i paqme i më. Faleminderit, po është kemi nga fshati, si e kam mësusin njëre. Mirë, mirë, nuk është më në fshatë. Iku në malë me partizanët. Ja ku ju them, mësusi është edhe i kësaj, edhe i asaj. Po po të kanë silë ca libra e defterat të tu se të duen. Kur erë në bastis në shtëpinat a horat e sali protopapës, i flakën në oborë. Sa u grisën, sa u zhubrosën, po unë i mloda një nga një. Ishi një amore të vëruar këto libra e deftera, të edhura në përëbore dhe më vinte keqë, si kur të ishin të gjalla. Në jetë më vërë. Po, që kemi bojturat natë, që zunë pusin djali. Dyfe ku kërë, ne jakështë në në pëngjere me plaku. A marë më replak e theshtë, sa kam prikë se mos nazër në një plumë i malkuar djalin? Heshtë më theshtë, e ku ka plumë nazër djalin tonë?
U ljohë sali protopapa me Gjermanët, po me amorit keqen djallit, s'ma zuri që s'ma zuri. Sali protopapa, ja ku ju them, po nuk u gjendë me plumë në balë në njëtë mu në kaldrëm, muatë më pështyni, ja kanë bërë benë. Dhe po ta bënë benë këta të partisë, të pullë thala mu në balë. Urdroni të një darkë. Po, që është ajo, zonjë? E po, vajti vonë, s'keni ku shkonit. Edhe Ibrahimi nuk kanë gërë. Po, edhe Ibrahim. Samir, kako që s'kemi ngrën bashkë? Ate, urdro. O, smajt mënd. Sa pleqë të mirë. Do të apim në një kupë sonte. Apo ju komunistë të djeni kundër rakisë? Jo, ne për gëzim në shëqërisë pim. Jo, thash, lere, do të pi edhe i sonte. Aje re, për se të apim? Për lirin. A, kjo liria, kur do të vi? Për liri. Për apo shuan dritët. Si në basë shpërthimeve, duhet jetë depo e armë. E më të lumë, Gjemal. Hajde. Mirë se ardhët. Mirë se u gjithëm. E po, mirë se u gjithëm. Lëviz, lëviz, kuj qarra ta qytet. Lëviz. Erë pa ne bje, ku do që qkosh. Ka të vështira. Thonë, zoti doktor, se nga Behari do të qpore dushmani, do të qtirohemi. Ashtu tjok, menur. Ashtu tjok. Gjermani është e kërsuar nga sulmet e partizanëve. Do t'a thyej qafën, ja ku ju them. A sa ka parë kjo Shqipëria e gjorë? Ashtu është, baba. Alma, çke? Ti dhe trek nuk e ngren. Nuk jam mirë, nën. Mos je smur? Po, më dhe në pakoka. Unë përshkoj të flenë. Që patë e majtë? Mos u shqetë sonë, nuk kam gjë. Natën e mirë, baba. Natën e mirë. Qupën të ju e reke zonja? Po, të ju është. Të trash e gajë. Falem dhe. Thank you.
Hajde ti da. Më e zezë, pse nuk lemëron kur shkon, kemi gjithë ditën që po të presim, ka ardhur Spirua. Spirua? Po e në telegram të është të premten, sa të shtejnëte? Nuk di, erdi, drejte nga makina. Mirë se ardhe. Mirë se u gjeda, Alon. Që me kërëu ndryshe? Kjo për mua është një surprizë. Edhe ardhe jo të sot për mua është surprizë. Kalendarja akoma nuk shënon e premte. Unë isa pa pritur. Gjeta rasin që vinte makina sa lipër për papës. Ju e dini që për transport të shumë keq. Ti erdhe në makinë me atë kërsir? Nuk është njëri keq, baba. Shkollë nuk ka, por është e lezeqëm. Ka diçka primitive shqiptare që të kujtonë burrat e vërtet. Burrat e vërtet nuk lëpin qizmet e gjermanëve. Të nderosh mikun që të ka ardhur në shtëpi, nuk do të thotë ti lëpish qizmet. Okupatori nuk quhet mik. Gjermanët nuk janë okupator. Mbaroi lufta, ikën. Base gabojmë, po... Çdo ushtri që vjen nga një vend dhe shkel një vend tjetër, quhet okupatore. Me Gjermanën do ndryshe, ata sjellin përparimin. Gjermania Europën e mplakur e pastron nga fare bolshevizmit rus. Dhe pas këtij pastrimi ushtri gjermane prap do të largohen atë dhe unë tyre. Po kur djegin fshatrat, therin me bajonet foshnjat, përparimin sjellin. Portajnë e zezë për avin kudoj që shkojnë. Ju qenë këni komunist vjeri dashtur dhe unë nuk e ditë kanë. Komunist unë nuk jam, por e dua lirinë e vënditim. Me gjitha të edhe ju erherë shëroni ndo një Gjerman të plagosur. Gëzuar. Nga zori i shëroj. Me ajsa bëni nuk ju ka hije që ti shani. Ju i dashtur vjerë me këto mendime më kotë prish një reputacionin tuaj. Sepse besoj që edhe komunistët nuk ju kanë a qefë. Si të më kënë qefë? Kur unë rimontoj Gjermanët e plagosur dhe hedhë në luftë kundër atyre. E pra interesat tuaj janë të lidhur angush me Gjermanët, ashtu si edhe të mijat. Ju merrni nga Gjermanët pacientët, unë mallrat. Pra të dy kemi përfitim. Pash, nga zorri i shëroj dhe jo për para Gjermanët. Aq më keq i dashur vjerë, e pra unë bashkëpunoj me Gjermanët vetëm për tregti. Më besoni, një Gjermanit të plagosur nuk do t'i jep një as edhe një gotë ujë. Na dal ke patrioti flak ti kështu? Si Salif prodha papa. Alma, ti nuk duhet ngatrohesh në mohabet e burrash. Rimo respiro për drejk, ja gati është. Jo zonja Kristin, unë po dal se edhe në shtëpi nuk kam vajtur. Alma, në mbrëmje do të vi të marr dhe dalim. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Baba, kjo nuk dorohet. Ai bëri bashkëpunëtor me gjermanët si veten e tij. Ule atë e ndonë. Ule atë e kërsin. Base e vizitojmë, por Spiron nuk e dua të më shkel më këtu në shtëpi. Po, po që turpi mafë, more Kristo? Nuk dua vëndër maskara unë. Ti Alma në falë, në falë që të vjedhëm me njëri tjilë, por më mirë të një, se sa kur t'i shte bro. Baba, unë do t'a thosha vetë. Do t'na bëjtë zezën, po unë t'a nga Alma. Le të bëjtë shëdoj. Aman, të pak të nësa të shërojët i Ibrahimi t'a zvaritim si t'a zvaritim fejesën. Jo, si jemi hipokrit ne. Fejesa do prish që t'i sonte. Po si nuk e njohë më parë, more Kristë. Se punë me mbyllësit. Për veç punës, as gjithë tjetër nuk shqip një mjot kam tjenë, hajvan kam tjenë! Shht, mos bërti se do nga dëgjoj të marë! Lërë në gjithë balë! Po ti, gjëveqë.
Erdi koha të përshëndetemi, doktor. U kërkoj falja në qofë se u kam sjell ca kokçarje në familje, por më mirë është të mësohemi me kokçarje sesa me gjumë të rehatshëm. Apo jo, Alma? Të presim edhe pak, Ibrahim. Ata duhet vinë tani. Jo, jo, nga Spiro duhet pritur çdo gjë. Andon. Shko shpejt dhe lajmëroj Xhamalin për çfarë ndodhi këtu. Unë do të shkoj vetëm bazën tjetër. Do të takojmë me rrugës. Po ti s'jan më lë plagët, mori Ibrahim. Do më dhësh rrugë pasaj. Miru pafshim, doktor. Po shkoj dhe unë me të baba. Jashtë është errësirë dhe bën ftohtë. Je në vetëm ajbi? Le të shkoj. Shko Alma, shko. Miru pafshim. U faleminderit për të gjitha. Gjëbët kështu me fëmi tanë, more Kristo. Ku shkojnë në mes të natës? Ata u rritën, Kris. Oh, sa mirë. Ka koqës më kara orera. Partia Komuniste Shqiptare u bën thirrje e njerëzve të ndershëm të rrokin armët dhe të bashkohen me Ushtrinë Nacional Shërimtare. Partia Komuniste Shqiptare u bën thirrje e gjithë njerëzve të ndershëm të rrokin armët dhe të bashkohen me Ushtrinë Nacional Shqiptare. U bën thirrje të gjithë njerëzve të ndershëm të rrokin armët. Partia Komuniste Shqiptare u bën thirrje të gjithë njerëzve të ndershëm të rrokin armën dhe të bashkohen me Ushtrinë Nacional Shqiptare. U bën thirrje të gjithë njerëzve të ndershëm. Partia Komuniste Shqiptare u bën thirrje të gjithë njerëzve. Mami, trëmbeshin gjermanë nga ky xhadi? Trëmbeshin, Genci, trëmbeshin. E po shok, çka dhem pak turnduajt? Po, gruri bie erdhë mirë. Genci! Atëhere kjo arë ishte pakorur, priste me padurim dhe rapri. Ky grur është i lidhë, nuk të regon do të pratko. Sa herë është mbjellë kjo arë gjatë herë? Po, ishte operacioni qërshorit. Shumë t'i paksojmë. Shiko, shiko, që nga ndëvarat të sali për të papës. A ram i pasin që leshet e bardha. Në torturuan racën.
Ibrahim, komandant, Gjerman po një qitë mprojt, sali protopapa e di mirë vendin dhe po nëjësion bi shpin, më plaqin syn bi shpin. Nuk duhet t'i lëm të namarin krat. Arif, Rustem, shpet pas me. Ibrahim. Do t'vje dhun me ju. Jo, jo, non, këtu është vendin mirë për skulptarët. Ibrahim! Ruaj ju. Ponë se plumi njërë t'ka palma. Andon, këtheu, unë do vi me ju. Ushtria partizane ka disiplin. Turdoroj! Tu të mdallë Sali Protopapa, po mos ja qpoj plancin po. Shiko, Arif, mos e mera i t'let. Sali Protopapa vërtet është i poshtër, po frika caki ja. Ha, mos e i koqi gomari është ai. E ti, Arif, e njej më mirë se ke patrë dhe kumandar. Os ma kujto se sa e s'jel në hatër më dridhet mjekra. Poj teme që më dhe mjekra. Jepi ure, që prit? Prit. Lari të afrone edhe pak. Jepi Rustem. Ja ku doli. Mos e fshi kokën tënde zgjebosur prapa shkembit Sali Protopapa. Po të flasun Arifi që më ke gënyer sa e lodhur. Tani erdhi koha ti flasim njëri tjetrit të vërtetën. U bërë dhe ti more breg grisur të shash, Sali Protopapën e ti thuash dilë në shesh? Ku e futur more gjysë po pinga? Këtu e morë shushunje Protopapës. U përpojgjit të mësoj të qëllosh të mamë në shenjë, por e vgjiti nuk u bëgër ka kur në shëllit. Ha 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 ha. E pe, e pe si qëllohet mëre, mëre mësër nik! Poshtër, gjerë në buzë të varis pushove së shari. Puh, hajvani derit. Po, me gjak fëtot, mënari, me gjak fëtot. Po, më shauë. Hajvani derit. Kujtes fëshek. Mos e lishon erë. Rustem, qëndro këtu mos luaj nga vendi. Ibrahim. O biri nënës, bir. O birë, sa në ka marë malë. Mjaftë, mjaftë, babë. Thank you.
ish si kur ta merrnim sonte në shtëpi. Nuk bën nën, ai nuk është vetëm juaj. Ai është i të gjithëve. Mirë, le të qëndroj këtu.